Si kryebashkiak, Rama rriti taksat 50% për reklamat e biznesit. Një tavolinë restoranti 400% dhe taksa e pastrimit për familjet 5000%. Edi Rama dyfishoi taksat dhe kur kryeministri e ndaloi, ai protestoi. Nga përgjysmimi arbitrar i taksës biznesit vogël në vitin 2005. Rama rrit taksa dhe shkatron vende pune. Imagjinoni se çfarë do të bënte ai me më shumë pushtet. Këta janë sarajat e Edi Ramës. Veç toka 200.000 euro. Kujt i duhet ai shtëpi 56 metra gjon. Në 600.000 euro ndërtimi? Kush ka kaq shumë pare? Është e Edi Ramës. Vetëm ai e di si paguan për të. Po ai thot se ka vetëm 3.000 euro. Bashkëshortja e tij, Edi, siç e dini, mbas botimit të librit ka dhe të ardhura shtesë. por Rama ka deklaruar zero të ardhura nga libri Kurban. Rama sheh pasurinë. Ati nuk i besohet. Nëse ai fshe pasurinë e vet, si mund i besojmë atij paret tona? Zhvillimi është i prekshëm. Zhvillimi është i dukshëm. Dhe po ndodh kudo, në Kukës, Tropoj, Has. Rruga e Kombit dhe tuneli i Kalimashit. Rruga Kukës Dibër. Rruga e Shishtavecit. Rruga Gjalic. Rruga Legbibajt Bajram. Rruga Tropoj, shkolle mesme, si dhe qindra kilometra rrugë të tjera. Shkollat të reja dhe të rindërtuara si në Krum dhe Bajramsur. Një kampus i ri i Universitetit të Tiranës. Qendra shëndetësore të reja dhe të rikonstruktuara si në Velçan dhe Qinamag. Kemi mbi të fishuar rrogat e profesioneve të rëndësishme dhe dyfishuar pensionet. 700 biznese të reja. Kaskadat mbi lumin Drin dhe Mat. Pallati i ri i sporteve në Bajramsur dhe stadiumi i ri Zeqi Rymeri. Ndihmë financiare për 1500 ferma. Investime në turizëm dhe vende të reja pune. Zhvillimi është real. Ne e dim se kemi akoma punë për të bërë dhe ne do t'i realizojmë ato së bashku. Përpara, me Partinë Demokratike në 23 qershor, voto 44. Këtu ka rregulla, sjellja e keqe ndëshkohet. Këtu, Edi Rama e përdor politikën për të nëndëshkuar të gjithëve, duke votuar kundër rritjes së rrogave dhe pensioneve. Jo. Votoi kundër ndërtimit dhe rikonstruksionit të shkollave të reja. Jo. Duke votuar kundër ligjeve të konfiskimit të pasurisë së krimit. Jo. Duke votuar kundër mijëra kilometrave rrugë të reja. Jo. Duke bllokuar heqjen e imunitetit për gjyqtarët dhe politikanët, për veten e tij. Jo. Bllokoi integrimin në Bashkimin Evropian për 3 vjet dhe pastaj për 231 ditë. Ne nuk do të votojmë. Rama la pa bursa të bëjë studentët, pa subvencione fermerët, qindra miliona euro nga investimet e huaja u dogjën dhe me tjetra mira vende pune të reja. Në asnjë mënyrë jo. Çdo herë që Shqipëria është munduar të ecë përpara, Rama ka bllokuar, bojkotuar dhe ka votuar kundër interesit të qytetarëve. Por më 23 qershor, vendimin e merrni ju. Do ta shpërbleni Ramën për këtë lloj sjellje apo nxirrini kartonin e kuq që të ecim përpara së bashku? Ne besojmë se drejtuesit duhet i trajtojnë qytetarët me respekt. Dhe pavarësisht se kërkon votën tonë me dëshpërim, Edi Rama nuk na respekton. Rama ofendoi mësuesit. Sot kemi në mesatare, dhe besoj biem dakord, nivelin më të ulët mësuesisë që Shqipëria ka pasur qysh se ka pas mësues. Infermierët, Po me gruan me vete të mbrojë nga infermierja. të rinjt, Dhe ku si topa bilardo e të gjithë shkojnë me vrap mblidhen në kafenes. edhe votuesit gjatë fushatës së tij. Një minutë, se e mori fjalën ai, mos bërtit. Ai nuk na dëgjon. Tani dëgjoj. Ai na ndërpret, Tova. Tani mos bërtit se jemi dhe afër bashkë. na ofendon. Je në ndikimin e lëndëve elmuse luftarake, ne të tjerët jemi esull. Ati as si bëhet von fare për ne. Sajmiri është këtu, se i bëni dhe ca pyetje, Sajmirit nuk bëni keq, unë duhet ju lë. Sepse Edi Rama merakoset vetëm për veten e tij. Zhvillimi është i prekshëm. Zhvillimi është i dukshëm. Dhe po ndodh kudo, në Kukës, Tropoj, Has. Rruga e Kombit dhe tuneli i Kalimashit. Rruga Kukës Dibër. Rruga e Shishtavecit. Rruga Gjalic. Rruga Legbibajt Bajram.
rruga Tropoj, shkolle mesme, si dhe qindra kilometra rrugë të tjera. Shkollat të reja dhe të rindërtuara si në Krum dhe Bajramsur, një kampus i ri i Universitetit të Tiranës. Qendra shëndetësore të reja dhe të rikonstruktuara si në Velçan dhe Qinamag. Kemi mbi të fishuar rrogat e profesioneve të rëndësishme dhe dyfishuar pensionet. 700 bizneset të reja, kaskadat mbi lumin Drin dhe Mat, pallati i ri i sporteve në Bajramsur dhe stadiumi i ri Zeqi Rymeri. Ndihmë financiare për 1500 ferma. Investime në turizëm dhe vende të reja pune. Zhvillimi është real. Ne e dim se kemi akoma punë për të bërë dhe ne do t'i realizojmë ato së bashku. Përpara, me Partinë Demokratike në 23 qershor, voto 44.